Sigurisht që kom bërshqiptar në përgjithësi dhe shteti i Kosovës në veçanti kanë të arritura politike, institucionale, ndërkombëtare gjatë këtyre dy dekadave, mirë po ne duam të theksojmë atë që nuk është përmbushur ende, e kjo është sovraniteti i plot i Kosovës, integriteti i plot territorial, njohja e plot ndërkombëtare dhe afrimi, integrimi e bashkimi i shqiptarëve që pikrisht do të arrinte stabilitetin e vërtet dhe afatgjat në Ballkan. Ne duhet të përparojmë jo për inatet e tjerëve, po për hir të vetes sonë, veç se kjo realizohet nëpërmjet qeverive të ndershme, të pakorruptuara, që vënë interesin e përgjithshëm ndaj çfarëdo interesi tjetër dhe e kuptojnë se çfarëdo ndihme prej jashtë nga partnera po aleat duhet të paraprihet nga vetrespekti, vetbesimi dhe puna jonë këtu brenda.